mon amchoum pour dire terrain, c'est dommage, mais... Parti politique peuvent se partir de l'égalité éthique, tu peux faire ta santé, vedette, diable. On aurait, sans le chum succès, parti de l'égalité éthique, de Kémini Fedore, de Thel, de Binswe, pour de diable Shibdar. Gjatë vitet 2008, Shqipëria pësoj një bum turistik, dhe ky bum turistik në erdi në mënyrë spontane, por erdhe si rezultati angazhimit maksimal të kësaj mazhërance për të kontribuar në investime për turizmin shqiptar. Gjatë vitit 2008, në Shqipëri kanë ardhur rreth 2.7 milion turistë.